Një ceremoni për kujtimorë u mbet në nder të klerikëve katolik, Dom John Gazulli dhe Dom Nicole Gazulli, të cilët u persekutuan dhe u vran. Kujtojmë, sidomos sot kur flasim, dy figura të cilat janë pashtu të rastishme për historinë tonë, Dom John Gazulli, dhe gjithashtu përkujtojmë dhe Dom Nicole Gazulli. Në kryetarja bashkisë Lezhë, Ueda Molla dhe drejtori rajonal i arsimit, Hasan Muça vlerësuan kontributin e dy klerikëve zadrimor. Do t'i kujtojmë këto personalitete të kulturës dhe historisë së kombit, duke e bërë pjesë të krenarisë të zhvillimit të Lezhës, Shqipërisë dhe mbar trojeve tona. Të vlerësoj sot dy figura të tilla është sa obligim dhe krenari. A mund të dënoje një dhjetar si John Gazulli, që shprehe, të duash atë dheun deri në frymin për të? Dom John Gazulli u përshkatua gjatë kohës së mbretit Zog, më 5 mars të vitit 1927, pasi kundërshtoi marrëveshjen me serbët për të ashtuquajturin bashkim personal të Shqipërisë me Jugosllavinë. Ndërsa Dom Nicole Gazulli u përshkatua pa gjysh 20 vite më vonë, gjatë kohës së regjimit komunist, ceremonia në ndër të aktivitetit të tyre fetare e patriotik u organizua në monumentin kushtuar gazulloreve në fshatin Dajsh të Lezhës.